Gati jemi? Mirë, mi mbrëma gjithëve. Sot ju kemi ftuar për të bërë atë që kishit merak me drejt, si që keni parë dhe në vëndet e tjera, sepse sot për pak fillon edhe lëvrimi i dozave bazuar mbi kontratën me kompaninë Pfizer. Si që dini, ne kemi filluar vaksinimin me doza që kanë ardhur dhurat nga një vend mik i Bashkimit Evropian, emrin e cilit ende nuk mund t'jau komunikoj, ndërkohë që kemi kontratën e drejt për drejt me kompaninë Pfizer, ne, Shqipëria, dhe përveç nesh edhe Serbia. Vendet e tjera, siç po e ndiqni, fatkeqësisht janë ende në një situatë pritshmërie në kushtet kur çështja e vaksinës po komplikohet gjithnjë më shumë dhe kur për çështjen e vaksinës Europa ka hyrë në një kaos me jo vetëm Bashkimin Evropian, po edhe vende tjera të mëdha që kërcënojnë me ndjekje në rrugë ligjore, e të tjera, e të tjera. I them këto për të mos harruar që sidoqoftë ne jemi në kushtet kur procesin e vaksinimit e kemi garantuar dhe do të vazhdojmë, fal faktit që nuk e lam veten në dorë të s'po them rastësisë, po ndorë të tjerëve, nuk pritëm Covaxin. Covaxi është ende në një proces që nuk duket akoma se ku e ka fillimin. Jemi në kontakt vazhdushëm edhe me Covaxin, po dhe ata nuk janë të qartë dhe nuk japin asnjë sinjal qartësie mbi ato që do ndodhi. Natyrisht që kjo është situatë dinamike, mund të ndryshojë nga dita në ditë, por ajo që ndodh, jo kam thënë që në fillim, me vaksinën jashtë kamerave, jashtë syve të publikut, jashtë pasqyrave të komunikimeve të qeverive është sagë në vete. Është një luftë tregtare, politike, e jashtëzakonshme. Dhe unë mua vjen shumë mirë që ne ja kemi dalë të mos mbetemi në rrethin vicios ku për fatkeq janë shumë tjerë. Po ashtu unë nuk e kam harruar që kemi marrë një zotim për të ndihmuar Kosovën, por dua të sqaroj që rregullat të jetë strikte dhe kufizimet jeshtë zakonisht të forta që kompania Pfizer ka vendosur, si që kanë bërë nga njëra anë që ne të mbetemi strikt në mbajtjen e sekretit për origjinën e vendit nga kanë erdhën dozat me cilat filluan fushatën e vaksinimit, e bëjnë të pamundur që ne të dhurojmë doza vaksinash.
ama nuk e bëjnë të pamundur që ne të mund të ofrojmë vaksinim për një numër mjekësh dhe infermierësh nga Spitali Covid i Prishtinës, siç e kemi premtuar. Gjë që duhet bëhet këtu në territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe për këtë arsye i kam kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë të komunikojë me homologun kosovar dhe në momentin kur miqtë tan do të vendosin, ne jemi të gatshëm që të mikpresim më njëherë si fillim 50 bluzat bardha nga Spitali Covid i Prishtinës, kuptohet për të dyja dozat. Sot Pfizer i livron dozat e para, të cilat janë eksaktësisht 1170 doza, që do të thotë që fusim në proces vaksinimi përveç atyre që kanë marrë dozën e parë, për cilët jam dhe unë, dhe për cilët kemi dozat e dyta gati, edhe 1170 tjerë, dhe ndërkohë zotimi i marrë nga Pfizer është që brenda muajit, pra në javët në vijim, nuk po jap data se këtu u bë histori ndryshimi është vazhdueshme jo për shkakun tonë, po ama brenda muajit shkurt do të vinë edhe dozat e angazhuara, qoftë 10.750, qoftë dhe 31.000. Pra të 41.000 dozat që ishin të parashikuara për fund janarin dhe periudhën gjatë shkurtit janë të angazhuara nga Pfizeri, siç po ju them. Nëse do ketë prap ndryshime, prap do t'ju informojmë. Por e rëndësishme është që procesi i vaksinimit mund të vazhdoj me të tjerët, si pas listës. Dhe në momentin që ne kemi radhën e ardhshme për të marrë dozat e tjera që do të vinë dhe do të priten në mënyrë transparente përsëri për gjithë ata që do kenë dëshirë që t'i ndjekin, natyrisht se nuk besoj se do jetë i njëjti kuriozitet, po kushdo qoftë do dojë t'i ndjeki, do të mund t'i ndjeki, ne do të hyjmë në proces edhe për ata që janë moshat më të thyra sipas planit që ka bërë Ministria e Shëndetësisë. Ama në ndërkohë jemi, siç u thash edhe sot mëngjes, shumë afër finalizimit të kontratës me kompaninë AstraZeneca për vaksinën AstraZeneca-s. Nuk dua t'jap më shumë detaje, sepse çdo detaj që thuhet sot mund të ndryshojë nesër, edhe jo për shkakun ton, natyrisht. Por jemi optimist, jemi shumë optimist që do kemi një sasi të konsiderueshme edhe nga AstraZeneca dhe do mund pastaj të ecim gjithmonë me synimin për të realizuar skenarin e parë, që është ai i vaksinimit të gjithë atyre që hynë në kategoritë që duhen vaksinuar, natyrisht dhe që do kenë dëshirë të vaksinohen, se nuk është me detyrim, në 14 muaj. Akoma, ky afat qëndron. Dhe me Pfizerin kemi diskutuar përsëri për muajt mars, prill, qershor, sepse skeduli kontraktual është fleksibël, por ama nuk e kemi varur vetëm në duart e Pfizerit, as vetëm duart e Covaxit, as vetëm duart e Bashkimit Evropian, as vetëm duart e një pale, as vetëm duart një pale tjetër. Kemi ndërkohë ndër veprim intensiv me, si që kam thënë, tre, tani janë katër shtete, brënda dhe jashtë Bashkimit Evropian, gjithmonë me synimin që të garantojmë vaksinat e nahijes
perëndimore të planetit. Besoj që e dini që janë dhe disa vaksinat tjera rrugës, që presin të dalin dhe të aprovohen, me të gjithë kemi kontakte. Unë jam shumë i bindur që jemi në lartësinë e detyrës. Nuk dua të zgjatem më shumë për çdo pyetje që ju keni, ndërkohë që kemi pak kohë derisa të mbrin dozat, edhe ju të bëni edhe procesin e shumë dëshiruar. Ta shfrytëzojmë për këtë temë mundësisht. Nuk besoj që Elia në këtë orë të natës të doj tema tjera. Të ka patë parasysh që do kemi nesër në konferencë, së dhe zaurë të pytje të jashtë teme, po mbetëm në da teme. Ju thamë që shumë vënde për kërcenoj Pfizerin për njëse proceseve gjyqësore, për shka se si është përmbajtu kontratës. Të ka patë parasysh edhe në Shqipërin, nuk është përmbajtu se kontratës, e soli me bënes, nuk soli 10.000 doza, soli vetëm një, të të kemi edhe ne, ankesa ndaj Pfizerit, duke patur parasysh që ata veti ka i duan tirish ngusht kontratës me tyre, me ta duke patur parasysh që ato që ju tha që nuk mund të jepni Kosovës për shkak të kushteve të kontratës. Jo, kjo... Apo du t'jemi falenderus duke patur parasysh që farë bëri bashkime Europianë me ne? Kjo e pa mundësis për të dhën vaksina tek të tretë jashtë teritorit, nuk është një kusht vetëm për ne, është një kusht për gjithë, dhe kjo është arsyeja pse ai vendi tjetër që ne nuk ja u themi emrin, nuk dëshiron që të bëhet emri publik. Se ka shkelu kontratë? Jo, është pak më ndryshe, po si do qoftë, edhe në pas shkelur, tani ju që kanë hallin se shkeli kontratën, apo jeni të gëzuar që ne ishim ajtë zotë sa që ti bënin miqë tanë që të shkelin dhe kontratën për ne. Kjo është si ta marrësh. Kështu që, po nuk është asnjëra as tjetra në fakt. Është një klauzol shumë e diskutueshme nga një pamje interpretative. Megjithatë, ne nuk duam të ndërmarrim asnjë hap tani në këtë moment, në këtë drejtim përsa i përket interpretimit sa i klauzole, dhe prandaj ne jemi mëse të lumtur që vëllezërit dhe motrat tona në Kosovë që nuk duam t'i lëmë të presin e të presin e të presin, por t'ju javim mundësi të fillojnë të vaksinohen, ti mirë presin me njëherë, moment e parë që do të duan dhe do të mund të vinë dhe të vaksinohen këtu bashkë me bluzat donat bardha. Përsa i përket çështjes tjetër, jo, ne nuk, as nuk e mendojmë që t'i shkojmë Pfizerin mbrapa në për gjukata, sepse për irë vërtetës Pfizeri me Shqipërin është sjell si s'ka më mirë. Dhe unë nuk dua të hyj tashti edhe në këtë debat, midis atyre që ankojnë për Pfizerin dhe Pfizerit, se më takon, por mendoj që për sa na takon ne dhe në mënyrë si e lexojmë ne kontratën, Pfizeri nuk ka shkelur kontratën me ne. Thash që skedulet kanë një fleksibilitet brenda. Dhe kjo vlen edhe kur Pfizeri mund të vonohet pak, por edhe kur Pfizeri mund të shpejtoj. Sepse disa qafira që faktikisht ishin pjesë e një turpit maf me publikimin dhe komentimin e disa faqeve të shkuputurat kontratës, të marra vjedhur azi nga një draft, me nënkrye një qafir digital të mirë njohur, vrapuan të flasin me terma ekstrem në vazhdën e përpjekjes për ta helmuar sa më shumë këtë popull dhe për t'i thënë këtë populli që
çdo gjë këtu është vetëm e zezë. Duke keq interpretuar kontratën, atë pjesë të kontratës që pa. Dhe duke thënë që vaksinat po vikan për fushat, po vikan për propagandë, po vikan për show, sepse në fakt pjesa e madhe e dozave nuk do vi deri në vjesht, dhe kështu janë përjashtuar nga vaksinimi 2 milion shqiptar që janë dënuar në vdekje. Dhe e këtu shkoj qafiri digital. Ndërko që jo, e vërteta është krejt ndryshe. Spari, vaksinat nuk mund të bëhen as për fushat, as për show, as për propagandë. Dhe aq më pak pastaj, mund të bëhen për t'i hedhur hisyve njerëzve në prag të zgjedhjeve, sepse shkurti erdhi, kalon, vjen marsi, dhe njerëzit janë këtu, ju jeni këtu, do t'a shikoni që si do shkoj procesi dhe nuk mund do të thuhet që vazhdon vaksinimi nëse vaksinimi nuk vazhdon. Kjo nuk ka lidhje me fushatën, kjo nuk ka lidhje me propagandën, kjo nuk ka lidhje me zgjedhjet. Kjo ka lidhje me faktin që duan s'duan ata që s'duan, Shqipëria ka një qeveri që arrin të bëj gjëra që të tjerët rreth nesh nuk arritën të bëjnë. Dhe Pfizeri në këtë pikë meriton vetëm mirënjohje dhe respekt nga ne. Sepse faktikisht në këtë vështrimin ton nuk ka shkel asnjë klauzol dhe përkundrazi, siç ka kërkuar kohë për të sjell dozat e parë, po diskuton me ne për të sjell doza më shumë në periudhën mes shkurtit dhe vjeshtës. Por ne nuk e kemi lëndur vetëm dorën e Pfizerit, pra ndërkohë që ne negociojmë me Pfizerin për të afruar skedulin, dhe kemi raporte fantastike me kompaninë, që t'jem shumë i hapur me ju, që janë pa tjetër vlerë umane e tyre, por janë merit e jona, këto marrëdhënie fantastike me kompaninë, ne po negociojmë me vaksinat e tjera. Dhe këtu duhet të kthehem pak edhe tek çështja e çmimit, tek çështja e pagesave. Teoria që si paguam të gjitha, si morëm të gjitha, ne mund të merrim edhe më shumë nga Pfizer, të jemi të qartë bashkë. Mund të merrim edhe më shumë. Por ju kam thënë që dyshimi themelor në fakt dhe i thjesht mes nesh dhe atyre që janë përballë nesh që ata luajnë o dam, do me thonë ha këtë të të haj këtë, ose luajnë kumar, ne luajnë shah. Ne luajnë shah në negociata, të çfarë do lloj niveli, me këdo qoftë, dhe ne luajnë shah në mënyrën se si planifikojmë dhe se si realizojmë planet tona në të gjitha drejtimet. Prandaj ne fitojmë që t'jemi, dhe fitojmë ne, fitojmë për vëndin, jo për vetën tonë. Kurse ata thonë të fitoj vëndi, që të fitojmë të kapim dhe ne në gjë. Se vetë fitojmë do të. Mirë mbrëma, Denada Shkodrani, Televizion Shqiptar. Zoti Kryeministër, ju pra qeveria shqiptare po negocion drejt për drejt sikur se bëri me kompaninë Pfizer edhe me kompaninë tjetër AstraZeneca. Sa vaksina pritet nga kjo marrëveshje që ju paralajmëruar që do të paralajmëruat se do të shkohet së shpejti, dhe a është e hapur Shqipëria të negocojë me kompani të tjera, duke patur parasysh kompani që kanë prodhuar vaksinën në lindje siç është Kina apo Rusia? Faleminderit. Nuk mund të flasim për numra,
se s'ka kuptim të flasim për numra ndërkohë që ne jemi duke bërë një negociat, ose më saktë ndërkohë që Ministri i Ndërtimit dhe Ministri i Shëndetësisë bëjnë negociatat. Se unë vetëm ndimoj në mënyrë modeste. Por është e sigurt që ne kemi të gjitha arsyet të besojmë që kemi garantuar procesin tonë. Dhe kur flasim për negociatat me AstraZeneca, ne nuk po bëjmë një negociat me AstraZeneca. Nuk po negociojmë vetëm me kompaninë drejt për drejt. Ne po negociojmë me disa shtete tjera. Është një luftë si një luftë tregtare. Por jepen e merren vaksina, jo para. Dhe kuptohet, ka brenda shumë politikë. Pa diskutim. Për sa i përket vaksinave në anën lindore, pra vaksinën kineze dhe vaksinën ruse, nuk di a ka tjetër. Asnjë parajykim të natyrës shkencore, respekt për shkencëtarët që i kanë dhënë jetë këtyre dy vaksinave, por zgjedhja jonë është që do të kërkojmë vaksina në krahun perëndimor të Shqipërisë. Është një zgjedhje e bërë prej nesh, sepse e përsëris këtu janë shumë komponentë bashkë, nuk është vetëm një. Dhe nëse Bashkimi Evropian do të hapet ndaj vaksinave kineze dhe ndaj vaksinave ruse, ne me njëherë do të rishikojmë këtë qasje. Përsa ko Bashkimi Evropian është i mbyllur ndaj tyre dy opsioneve, ne jemi në të njëjtin pozicion në Bashkimin Evropian. Asnjë parajykim të natyrës shkencore apo të ndonjë natyre tjetër. Njërtila Dosti nga Oranimus. Zoti Kryeministre, padyshim që vazhdimësia e procesit të vaksinimit është një lajm i mirë për të gjithë. Por duket se Shqipëria po kalon ditë delikate, kritike se përket pandemisë të koronavirusit, referuar gjithmonë të dhënave nga Ministria e Shëndetësisë. Java e fundit të jenarit u mbyll me 65 viktima dhe mbi 5000 raste infektimesh. Pyetja ime është nëse situata vjen e tillë, do të ketë masa të tjera shtrënguese, rrezikojmë një karantinë të dytë nëse sigurisht situata vjen e tillë, shpresojmë që jo. Nuk janë numra që nuk i pristim. Për hir të vërtetës, sepse kjo është një fizarmonik hapesh dhe sigurisht ekspozohesh më shumë, mbyllesh, ekspozohesh më pak, po përkohësisht duke u mbyllur viruset nuk ikën, po thjesht mbyll ekspozimi është më i vogël, ama nuk mund të rimbyllur deri kur t'iki virusi, sepse kjo është e pamundur. Kështu që strategjia është të ecim me kujdes, duke u përpjekur vazhdimisht që t'ju themi njerëzve që të bëjnë atë dreq detyre të zbatimit të atyre masave të thjeshta. Më thamë, dikush të është e pse mbanë di akoma maskën, apo nuk beson ke vaksina që bëre, apo ishte uj fiziologjik, si shto është një analist. Uj fiziologjik, në fakt, kemi nevoj të shkarkojmë nga kokat e disa analistëve, sepse kanë një përmbajtje uj mbi normën. Ndërkohë që unë sigurisht kam bërë vaksinën dhe si që kam premtuar, do t'ju jap evidencën e antitrupave. Me këtë rast të shofim që efekti ka bërë vaksina ke unë, dhe pasaj duhet besoni ose që
un kam një përbërje prej kreshniku që kam antitrupa për te i normës, ose vaksina ka funksionuar. Unë ju ftoj të besoni të dytën. Ndërkohë që fatkeqësisht ka në mënyrë të përsëritur shkelje të masa. Dhe të gjitha këto kanë kostën e tyre. Duket si pa kuptim, po kanë kostën e tyre. Unë sot të kisha dëshirë që këtu të ishit që të gjithë, po kemi një numër të kufizuar për jush këtu, për shkak se ne qëndrojmë strikt. Numrit vendosur nga Ministria Shëndetësisë, nga Komiteti Tek. Tani, kam shumë respekt për Ermal Mamaqi. Ne kam mik. Për Ermal Mamaqi nuk mundet t'ja japi këtë shembull që dha shqiptarëve. Nuk mundet. Për çfarë do lloj arsye? Dhe po përmend Ermalin se e kam mik. Mori gjobën siç e meritonte dhe nuk po përmend të tjerë që mos duket sikur po bëj seleksionim këtu. Po nuk mundet. Është e pamundur. Pa llogaritur partitë politike, përfshirë edhe njerëz të Partisë Socialiste. Në përqarqje të ndryshme apo në përtakime të ndryshme që harrojnë këtë fakt. Dhe kjo është edhe indiferencë, është edhe shkujdesje, është edhe harres. Po janë të pafalshme këto. Kështu që nëse do kemi shtrëngim masash, do kemi në radhë parë shtrëngim të zbatimit të këtyre masave. Nuk na duhet të bëjmë në një shpikje. I kuptoj shumë mirë studentët. I kuptoj shumë mirë studentët që duan të kthehen nëpër auditore, por nuk janë kthyer në vendet e tjera. Po e shikon komiteti me kërkesë të ministres së arsimit mundësinë për të pasur pak më shumë fleksibilitet dhe prandaj ju është kërkuar universiteteve që të bëjnë një arsyetim për ato provime me që interesi është për të kthyer të paktën për provime, për ato provime që nuk mund të bëhen online. Por nga ana tjetër, i mirë kuptoj ata student që thonë mirë, por ne është kjo kur në kafe e në restorante nuk respektohen masat, ose në kafe mblidhen njerëzit dhe rrinë ngjitur me njëri tjetrin, jo. Janë këta që shkelin masat. Jo, nuk janë masat që e kanë fajin. Dhe me që këta i shkelin, do thot i shkelim të gjithë. Kështu që nëse do flasim për shtrëngim masash, e para, kjo është diçka që e bën Komiteti Teknik, e dyta u mendoj që përsa ko Komiteti Teknik nuk nga ka sugjeruar masa tjera, ne duhet të shtrëngojmë këto masa, të zbatojmë këto masa. Në mënyrë që të jemi kontributor dhe jo për hapës të keqes, po kontributor në luftën me të keqen. Kështu që shpresoj që mos të vi fare momenti për diskutuar mbyllje, por të jemi realist. Kjo është një luftë nervash që duhet ta zhvillojmë se cili dhe nëse se cili bën detyrën e vetë, gjërat kalojnë më lehtë. Çfarë ndodhi në fund të vitit ishte diçka e parashikuar që do të sillte rritjen e këtyre numrave, është evidente. Shpresojmë që do të qëndrojmë në këtë lloj trendi, me këtë lloj ndryshimi, po themi që të stabilizohet, sepse do të ishte pastaj e pa përballueshme sikur numrat të kërcejnë më tutje. Nuk ka ikur virusi, edhe duhet bërë kujdes. Kristi Gongo nga Top Channel. Sindikati e punonjësve të universiteteve ka kërkuar që të përfshihet në planin kombëtar të vaksinimit në mënyrë që të rikthehen sa më shpejt në auditore. Cili është plani juaj i qeverisë, duke qenë se edhe sekondër edhe thatë po afron semestri? Po ku hyn sindikata këtu në mes tashti? Që flet për diçka që jam e kuptoj shumë mirë,
flet për diçka që është pa lidhje për faktin se kush vaksinohet është shumë e qartë të gjithë ata që duan. Por cila është rradha është po kaq e qartë në raport me sasit e vaksinave që kemi dispozicion. Këtë po bëjnë gjitha vendet, këtë po bëjmë dhe ne. Pra unë e kuptoj shumë mirë që ata janë të rrezikuar, edhe ju jeni të rrezikuar. Se dhe ju keni një punë në teren që keni kontakte këtej andej, po edhe sindikata dhe ju duhet për momentin të ruheni. Sepse nuk ju ka ardhur rradha. Ju se s'duam ne. Po sepse më të rrezikuarit janë bluzat e bardha. Më të rrezikuarit janë moshat e thyra. Sindikata e punojnësve të universitetit duhet të shfrytëzoj këtë moment që nuk është e detyruar trupa e profesorëve që të hyjë në auditor me 50 e me 60 vetë. Prandaj është kjo masë që të mbrohen ata që janë realisht drejt për drejt rrezikuar nëse hapen auditorët dhe nëse kthehet jeta normale në universitet. Sepse sjell vetvetiu vatra që pastaj e bëjnë virusin të përhapet me shpejtësi. Kështu që jam shumë dakord me sindikatën për shqetësimin, por njëkohësisht është palidhje aktualizimi i këtij shqetësimi, sepse nga janë universitetet janë të mbyllur, janë online, nga ana tjetër vaksinat po vijnë me doza që nuk na e lejojnë të shkojmë deri te sindikata. Në këtë moment. Zoti Kryeministër, Erblina nga televizioni ABC, për cilat kategori do të përdoret doza e këtyre vaksinave që kanë vëritur nga kompania Pfizer dhe është mundur të na jepni një shifër ose kosto se sa kanë kushtuar? Nuk mund t'i japim dot kosto, sepse siç e keni parë në të gjithë botën, kontrata e Pfizer është mbuluar nga sekreti tregtar. Që gjithsesi me ndihmën e ca qafirave u thye duke bërë një turp në fakt. Po nuk ka rëndësi. Nuk mund t'ju japim asnjë të dhënë. Ajo që keni parë është një draft, nuk është kontrata, janë copat një drafti. Kjo është ndaluar për gjithë, jo vetëm për ne. Po ja u kam thënë, nëse do të gjeni një vend ku çmimi bëhet publik, ne do jemi vendi i dytë. S'ka, sepse është detyrim. Për sa i përket kush do vaksinohet, do vazhdojmë me mjekët dhe me infermierat. Në momentin që do vinë dozat e tjera të shkurtit, do fillojmë edhe me moshat më të thyra. Ka diçka tjetër? Okej, okay, si do qoftë për te i këti momenti, pyetja që bëri njëra nga ju ishte ishte më e rëndësishmja, mendoj, përsa i përket infektimit, rritjes numrave, shqetësimit që kjo krijon. Do doja që ministrat bënte një përmbledhje lidhur me këtë, duke plotësuar çfarë un lash pa thënë. Faleminderit kryeministër. Përshëndetje të gjithëve. Leoni që në vijim të çfarë sot ka deklaruar Komiteti Teknik i Ekspertëve mbi situatën epidemiologjike në vend, të vë theksim në disa elemente të rëndësishme që kanë të bëjnë me ecurinë e epidemisë në Shqipëri. E para, vërehet që kemi një rritje të qëndrueshme të infektimeve, e cila pavarësisht faktit që incidenca dyavore pra vlerësohet në një rritje të qëndrueshme, kemi një situatë të kontrolluar, sepse numrat në spitale vijojnë të jenë të qëndrueshëm pra, edhe pse të rritur në javën e fundit, por gjithashtu edhe numri pra i pacientëve në terapitë intensive
vlerësohet për atë jetë në një trend të qëndrueshëm. Është shumë e rëndësishme për theksuar edhe njëherë për gjithë qytetarët që lufta me virusin ende nuk ka përfunduar. Ne jemi duke vijuar punën për vijimin e fuqizimit të kapaciteteve tona në shëndetësi. Kapacitetet për sa i përket spitaleve tona janë ende kapacitete për të lira, nuk jemi në një mbingarkesë e cila më pas të na drejtoj drejt masave të reja kufizuese, sikurse edhe kryeministri e përmendi, por sikurse edhe sot Komiteti Teknik i Ekspertëve ka deklaruar, pra fuqizimi dhe forcimi i masave ekzistuese në aspektet e zbatimit masave është një rëndësie primare në këto momente. Kërkohet bashkëpunimi i qytetarëve, mbajtja e maskës, ruajtja e distancës, dhe gjithashtu edhe higjena, por edhe protokollet në të gjithë ambientet e përbashkëta, zbatimi tyre pra, është i rëndësishëm. Ne po vijojmë me fushatën tonë të vaksinimit dhe sot është një ditë me të vërtet e rëndësishme, një ditë e cila kurorëzon përpjekjet e kryeministrit dhe të qeverisë padyshim për mbritjen e vaksinave të ardhura nga kontrata e Pfizerit. Vijimi pra ose ardhja e vaksinave siguron tashmë dozën e dytë të pavarësisht se ishte siguruar, por vijon vaksinimin pra të ekipeve tona të spitaleve COVID dhe gjithashtu jep mundësim pra për të zgjeruar fashën e vaksinimit në këto spitale. Aktualisht kemi vaksinuar rreth 650 mjek infermier, ndërkohë që fillon doza e dytë për ta nga nesër, hapim dhe zgjerohemi edhe me mjek dhe infermier të tjerë po të spitaleve COVID, duke vijuar edhe me personel të ekspozuar në strukturat tona të urgjencave dhe reanimacioneve edhe në disa spitale rajonale. Pra kjo për të blinduar, si të themi, personelin që shëndetësor që është mi ekspozuar. Nga ana tjetër, vijojmë të rrisim numrat e pikave të testimit në të gjithë vendin. Aktualisht nga sot në Tiranë funksionojnë 10 pika testimi në komunitet. Kemi ulur kohën e pritjes për testet. Testet e shpejta të antigenit kanë krijuar një lehtësi shumë të madhe për qytetarët, jo vetëm për sa i përket bërjes së shpejtë të testit, marrjes përgjigjes, por gjithashtu edhe realizimit të testit afër vendbanimit, pra pa dashur të presin ekipet apo të shkojnë pra në pika ku pa krijimin e këtyre mundësive, pra për hapjen e pikave të testimit në qendrat shëndetësore, sigurisht nuk do të ishin kaq të lehta. Jemi ende në mes të një lufte, ashtu si shihet edhe në vendet e rajonit, të fakti që Shqipëria është e dyta ambasërbis që garanton dozat e vaksinës, është pa tjetër një hap për para, apo ne jemi duke pra e përdorur armën e perfekte, po themi, në luftën kundër virusit, por kjo nuk do të thotë që të neglizhojmë masat e tjera të cilat deri më sot, falë këtyre masave, ne a kemi dalë të mbajmë kurbën epidemiologjike në një nivel të kontroluar. Dhe në fund ditës edhe vaksina është pikërisht një armë për kontrolin e pandemisë. Pra, mos mendojmë që duke bërë vaksinën do të zhduket pandemia, që shohim bota përballet edhe mutacione të virusit, që aktualisht ashtu sikurse edhe Komiteti Ekspertëve sot e ka shprehur, ende nuk janë identifikuar në vendin tonë, por ne jemi duke punuar dhe gjithë sistemi shëndetësor është në gatishmëri edhe për situata të reja që mund të krijohen. Pra kemi gjitha kapacitetet, kemi marrë masat, gjithashtu edhe për sa i përket vaksinimit, janë gati hapja e qendrave të tjera të vaksinimit për të përgjigjur edhe vaksinave të tjera që do të vinë në kuadër të kalendarit pra të Pfizerit. Në Shkodër dhe në Vlorë do të jenë dy qendra të tjera të përqendruara të vaksinimit, ndërkohë që shtrihemi gjithashtu në territor nëpërmjet një rrjeti kapilar të procesit të vaksinimit me ardhjen pra të sasive të vaksinave tjera. Faleminderit. Okej, faleminderit. Më thonë që për pak duhet të presim kalamonin.